Në orët e pasdites, një ditë më parë, një grup artistësh, këngëtar dhe instrumentist, teksa ktheheshin nga një turne, kanë patur një mosmarrveshje me Mimo Gianfredon, i cili ishte në rolin e menaxherit të grupit. Problemi ka lindur pasi ky i fundi nuk ka bërë pagesën e premtuar për grupin e artistëve midis tyre Gjergj Gjorgaqi dhe Klajdi Musabelliu. Pas kësaj, të dyja palët janë drejtuar komisariatit të policisë në Fier. Një ditë më pas, dy këngëtarët tashmë të njohur prononcohen për këtë ngjarje. Ka ndodhur komplet e kundërta, që ishim ne ato që denoncuam një person të tillë, domethënë i cili nuk na pagoi, domethënë pasi krijuam patëm disa koncerte. Dhe na thotë që më pas, domethënë që unë kisha bërë llogari, domethënë që të shiteshim biletat dhe pastaj t'ju e paratë juve tash. Por neve duke u nisur nga Tirana për një shifër te ky koncert që do bënim, ai më thotë mua që pastaj po prisnim shitjen e biletave. Gjë që neve nuk e pranonim fare. Ne filluam dhe neve të reagojmë sepse ishte vërtet domethënë një skandal për neve, domethënë trajtoheshim në atë formë. Dhe i thash që këtë gjëra, isha unë ai personi që i thash, domethënë këtë gjëra do të sqarojmë sapo zgjuesim në Tiranë, thash me policinë e Tiranës. Komisariatin më të afërt policisë. Komisariatin më të afërt policisë. Ndërkohë ky që na thot neve tash, na thot, domethënë na bëri tamam një surprizë. Në postblokun e parë të policisë, domethënë midis Fierit dhe Lushnjës, ndalojmë dhe një patrull policie që ishte aty i thotë që këto muzikantë më kanë konfiskuar mua dhe gjithë pajisjet. Dhe më kanë kërcënuar, domethënë me jetën. Dietë sa vrasim ne dhe sa të rrezikshëm jemi ne. Ne nuk jemi arrestuar. Ne vajtëm me vullnet dhe me dëshirë të plot në rënë e policisë. Për denoncuar atë dhe jo të denoncon të ai ne.